Miq të dashur, tashmë ka filluar fushata e korrjeshirjeve në Kosovë. Për të na treguar pak më shumë rreth kësaj fushate, ne kemi ftuar në studio Isuf Cikaqin, drejtorin e Departamentit të Politikave Bujqësore dhe Tregjeve në Ministrinë e Bujqësisë. Mirëmëngjesi, zotëri Cikaqi, mirë se erdhët në programin e Mengjesit. Mirëmëngjesi, mirë se jeni. Faleminderit për ftesën. Një aktivitet që i përcjell çdo vit. Ka filluar fushata e korrjeshirjeve në vendin tonë. Janë bërë gjitha përgatitjet për ta kaluar këtë proces? Po, fushata e korrjeshirjeve ka filluar në Republikën e Kosovës para 2-3 dite. Përgatitjet janë bërë me kohë. Normalisht që këtyre përgatitjeve ju prin Ministria e Bujqësisë në bashkëpunim pastaj me palë tjera me interes, siç janë në radhë parë drejtoritë komunale për bujqësi, shoqata prodhuesve të grurit, që vlen me theksu që është përformuar për herë të parë, se deri më tani nuk ka pas shoqatë prodhues të grurit, dhe për neve është një lehtësi sepse kemi me kënd të bashkëbisedojmë ose është zëri i gjithë farmerëve kultivues të grurit, shoqatën e mullezëve, palë tjera me interes, farmerët, dhe me gjitha kemi marrë kontakte të vazhdueshme në prag të pjekjes së grurit. Neve kemi marrë një takim të përbashkët gjitha këto palë në Ministrinë e Bujqësisë me datën 22 qershor është marrë atë takim. Kemi analizuar situatën e grunajave edhe sipërfaqe të mbjellura me dritat e bardha, sepse përveç grunit këtë kokorën edhe elbi, theka dhe tërshëra, që hin grupin e dritat të bardha, edhe në atë takim kemi përgatitur një plan operativ se si do të shkon i tërë ky proces në territorin e Republikës Kosovës, dhe kemi dalur me disa propozime ose më mirë me thonë me rekomandime që ato të përfillen pastaj me qëllim që kjo fushatë e korrjeshirjeve të shkojë sa më mirë dhe sa më mbar, dhe sipas informacioneve që i kemi marrë në terren nga drejtoritë komunale për bujqësi, sepse si formohet komisioni qendror në nivel të Republikës së Kosovës nga Ministria e Bujqësisë, që është një komision për monitorimin e fushatës së korrjeshirjeve, pastaj në secilën drejtori komunale formohen komisionet komunale dhe ne mbajmë kontakt të vazhdueshëm. Dhe nga informacionet që i kemi marrë nga këto komisione, fushata e korrjeshirjeve ka filluar në Suareg dhe Prizren. Ati ku fillon si zakonisht fillon për shkak të kushteve klimatike të cilat janë temperaturat më të larta, është pak më nxehtë. Për atë fillon çdo herë për herë të parë, dhe në mënyrë graduale shkon duke qenë pastaj në komunën e Avecit, Krinit, Zhakovës, e përfshin Rrafshinit, Dugaxhinit, dhe pas një jave zgjerohet edhe në Rrafshin e Kosovës, dhe kështu që përfshihet e tërë territori i Republikës Kosovës. Sa hektar tokë kanë qenë të mbjellura me dritat e bardha në përgjithësi? Dritat e bardha, shumica për tyre me prashtim të tërshënës mbillen në ose edhe elbit pranveror mbillen në vjeshtën e vitit të kaluar. Edhe atëherë ne i kemi grumbulluar dhonat nga terreni në mënyrë zyrtare nga drejtoritë komunale për bujqësi, dhe bazuar në ato raporte që ne i kemi marrë, pastaj kemi përpiluar një raport gjithë përfshirës dhe përfundimtar zyrtar se sa sipërfaqe është mbledhur me këto kultura. Dhe bazuar në këto raporte që neve kemi grumbulluar, vetë se në Republikën e Kosovës me dritat e bardha janë të mbledhura 75.000 hektar në total, mirë, por nga këto 75.000 hektar, 7.000 hektar janë mbledhur me gror, pjesa dërmuese e sipërfaqeve mbledhet me gror. Dhe grori është njëra prej kulturave që mbledhet më shumë me sipërfaqe në Republikën e Kosovës, njëkohësisht është edhe kulturë strategjike. Po ka ndonjë arsye pse sipërfaqja më e madhe mbledhet me grur? Po normalisht, sepse është tashkon kulturë strategjike, sepse nga gruri prodhohet mielli, prej miellit buka dhe nën produktet e tjera, e që buka tani është ushqimi kryesor. Për këtë arsye edhe mbledhet sipërfaqe më e madhe pasi që prej këtij bëhet buka dhe buka është ushqimi kryesor. Dhe kjo nuk kupton që janë të mbledhura nga 75.000 hektar, 7.000 hektar vetëm me gror. Është me interes me spjegu, sepse nëse bëjmë krahasime dhëna statistikore nga vitet në vit se si mbillen këto kultura, këtë vit kemi më pak sipërfaqe të mbjellura me dritat e bardha dhe me gror në raport me vitin e kaluar. Dhe shumë herë thuhet se pse u bën më pak. Arsye se këto janë kultura niveçare. Dhe zakonisht të kulturat niveçare asnjëherë nuk mund ta kemi një sipërfaqe fikse të njëjtë, e cila përcillet nga viti në vit. Për shembull, derisa të kulturat shumë vjeçare, pemt, vreshtat, ato janë qëndrojnë zakonisht sipërfaqe të njëjta ose shkojnë me tendencë të rritjes nga viti në vit në mënyrë graduale. Ndërsa të kulturat niveçare, qoftë edhe te perimet, jo vetëm te dritra, sipërfaqja e kultivuar ndryshon, varësisht se si e shohin interesin fermer më marr me atë kulturë. Për fat të mirë, vitin e kaluar ka pasur çmim të dobët të grurit, edhe mungesë të tregut, sepse të dyat ndikojnë. Dhe normalisht neve bazuar në analizat që kemi pasur në Ministrinë e Bujqësisë, e kemi ditur se këtë vit kemi me pas sipërfaqe më pak
mbjellura me grur, nga se çmimi normalisht e ndikon dhe fermerët pastaj e ulin sipërfaqen me atë kulturë bujqësore për të pritur që kur të rritet çmimi vitet e tjera prapë ta zgjerojnë atë sipërfaqe. Mirë, por nëse shumë dhëna statistikohen nga viti në vit, herë kemi rritje sipërfaqe, herë zvogëlim. Me rëndësishme me potencu se pas luftës do më është mbjellur sipërfaqe shumë më e vogël. Është mbjellur ka filluar dikon me 45.000-50.000 hektarë në bazë dhënave statistikore që ne kemi dhe nga viti në vit pastaj ka shkuar duke u rritur. Kjo sipërfaqe kam rritur deri në 90.000 hektarë në total me ditët e bardha 85.000 grur, ndërsa këtë vit kemi 7.000 hektarë mbjellura me grur. Po, zotëri Cikaqi, interesimi i fermerëve, si e vlerëson ju për të marrur me këto kultura? Përmendje që më pas luftës, interesimi i fermerëve nuk ka qenë edhe i madh për të marrur me këto kultura, mirë po që ka ndryshuar dhe ka shkuar duke u rritur. Interesimi për më marrë në përgjithësi me kultivimin e gjitha kultura bujqësore në Republikën e Kosovës nga viti në vit për fakt mirë është duke shkuar duke u rritur. Fermerët tonë kanë pasur traditë në kultivimin e gjitha kultura bujqësore të cilat i lejon kushtet klimatike dhe toksore me u kultivu tek ne. Mirë po për shkak të një periudhe para luftës, e cila pastaj goditi rënd bujqësinë, periudha e luftës, normalisht që edhe fermerët pastaj deri në një mos i demotivoj dhe në një formë i orientoj rreth organizimit të tyre, kultivimit. Për fat mirë nga viti në vit, nga viti 2005 ka shku duke u shtu ky interesim në gjithë sektor, edhe të kulturat e drithave, edhe është vërejtur në rritjen e sipërfaqeve. Enda kemi sipërfaqe të cilat kanë nevojë me kultivu, mirë po thash është fat i mirë dhe pozitiv që nga viti në vit shkon duke u rritur. Normalisht që këtu kanë ndiku disa faktorë. Në radhë të bërë Ministria e Bujqësisë me politika mbështetëse. Po çfarë këtu dhe disha të lidhen, çfarë ka bërë Ministria e Bujqësisë për ta mbështetur këtë sektor dhe për ta zhvilluar? Për fat që deri në vitin 2008 Ministria e Bujqësisë nuk ka pasur mjete për mbështetje dhe përveç hartimit të legjislacionit dhe organizimit të një dite fushore nuk ka pasur mënyrë tjetër të mbështetjes. Nga viti 2008 është filluar me mbështetjen direkte përmes programit mbështetës që ka Ministria e Bujqësisë, i cili përbëhet prej dy shtylla, shtyllës parë pagesat direkte ose subvencione dhe shtyllës së dytë që janë grantet ose projektet, edhe ka filluar me një buxhet shumë të ulët, dikon me 350.000 euro. Ndërsa sot kemi 46 milion. Që realisht, nëse shiqojmë nga ku ka filluar me 350.000 euro dhe sot me 46 milion, është ndryshim shumë i madh. A ka nevojë ende? Mund mbështet këtë sektor, normalisht që ka nevojë. Në çfarë forma mbështetni këtë sektor? Tash këtë sektorin edhe thash kemi filluar nga viti 2008, sektorin e dytë ne mbështetim vetëm përmes pagesave direkte, subvencione që ne kupton. Kultura e parë që ka filluar atëherë me mbështetje ka qenë kultura e grurit, pikërisht sepse e potencova më herët është kulturë strategjike dhe kemi filluar me mbështet me subvencion me 90 euro për hektar të mbjellur ose të kultivuar me grur. Pastaj kemi filluar me zgjeruar me kultura të tjera. Aktualisht sot përmes subvencionit mbështeten 22 nën sektor të 3 sektorëve të mëdhenj, sepse 3 sektorë të mëdhenj mbështeten përmes subvencioneve, sektori i drithrave, i hortikulturës dhe i blegtorisë. Po pastaj në kuadër të 3 nën sektorë janë 22 nën sektorë që mbështeten me pagesa direkte ose subvencione drejt për drejt. Këtë vit, ose edhe vitin e kaluar që 2 vite, subvencioni për kulturën e grurit është 150 euro për hektar, për ata fermerët të cilët i plotësojnë kriteret dhe dokumentacionin siç e parasheh programi, dhe ndërsa 100 euro për thekër dhe për el. Ndërsa ata fermerët të cilët kultivojnë farën e grurit ose grurin e mbjellin për me prodhu farën, pastaj për grëmë përdor për mbjellje, i morin 250 euro për hektar. Kjo është mbështetja që i bën Ministria e Bujqësisë aktualisht sektorit të dritrave. Po arrin Ministria e Bujqësisë që përmes këtyre lehtësirave apo përmes kësaj mbështetje ti inkurajoj edhe më tutje fermerët që të kultivojnë? Realisht është mbështetje dhe është inkurajim, thash. Ka edhe shumë hapësira, ka edhe shumë mundësi mbështetjes, zgjerimit. Meqense përmendë se vazhdojnë të mbeten ende toka të cilat mund të punohen. Kemi edhe sipërfaqe të tjera, që të cilat mund të hinë në kultivim, të cilat ende nuk kultivohen. Po për fat të mirë, kjo sipërfaqe nga viti në vit shkon duke u zvogëluar, sepse shkon duke u rritur sipërfaqet e kultivuara. Sepse në të kaluara kemi pasur shumë kritika që nuk po i shfrytëzojmë mundësitë dhe kapacitetet të cilat i ka vendi. Kemi filluar me është filluar dikon ose është mbjellur dikon rreth 50.000 hektar pas luftës, ndërsa kemi arritur deri në 90.000 hektar. Nuk do të thotë që është 100% vetëm meritë e Ministrisë së Bujqësisë sepse ka dhënë subvencione.
Po, edhe fermerët kanë po interesimin më marrë me këtu kultura, duke parë mbështetjen që po jep Ministria e Bujqësisë, kanë dhënë projekte tjera në forma të ndryshme, qoftë me këshillime, qoftë duke subvencionuar vetëm farën ose plejën artificial, dhe kanë qenë gjitha këto elemente që janë bashkuar, edhe i kanë motivuar fermerët që me shku duke zgjeru sipërfaqet me këto kultura, e sidomos me kulturën e grurit që është për njëve një ndër kulturat më të rëndësishme. Po cilat janë rezultate që pritën nga ky vit sa i përket kurreshirjeve? Rendimente të pritura? Në secilën kulturë bujqësore, jo vetëm tek dritrat edhe tek gruri, ndikojnë nimëri faktorësh për me arrit një rendiment sa më i lartë, mesatar. Duke filluar që nga mbjellja, ose para përgatitet për mbjellje, se çfarë para përgatitje i bën tokës nga ana fermerit, çfarë fare përdoret për mbjellja, apo duhet fare certifikuar apo fare vetanake, cilat janë pastaj kushtet klimatike që marrin ose mbizotojnë atë kohë kur bëhet mbjellja, çfarë dimi do të ketë. Pastaj në pranverë cilat nga këto është më kryesore që i përmendë që kemi dritra sa më cilësore? Janë dikon 2-13 faktorë kryesorë, të cilës secili ka rëndësinë e vet. Mirë po, një ndër faktorët kryesorë është përdorimi i farës sa më cilësore, shumë faktorë rëndësishëm të secila kulturë bujqësore, ose më mirë tash në këtë rast përdoret fara, apo nëse flasim në gjuhën bujqësore të gjitha kulturat do të thonë materiali mbjellës. Material mbjellës sa më cilësor, i certifikuar, i cili pastaj normalisht që ka ndikim luftimi i smundjeve dhe i smundjeve dëmtuesve dhe i barojave të këqija, fazat e plehrimit ose riplehrimit, këto janë faktorët kryesorë. Normalisht që kushtet klimatike janë pastaj faktori tjetër që është shumë i rëndësishëm, por që nuk varet nga faktori njeri. Po e këto rreshtet e ditëve të fundit kanë mundur që të shkaktojnë qelashe? Absolutisht, përkundërzi për grurin kanë qenë shumë pozitive, me përjashtim aty ku ka pasur breshur që ka goditur, po sipas informacioneve që kemi, nuk ka pasur shumë sipërfaqe të dëmtuara nga breshi këtë vit të kultura e grurit, po flasim. Ndërsa në kultura tjera kemi pasur këtë vit mjaft dëme. Dhe në fund, një prej proceseve ose faktorëve që është mjaft i rëndësishëm është edhe procesi i korreshirjeve, sepse nevojitet me u bën një përgatitje sa më mirë, ky varet vetë për vetë nga faktori njeri, jo nga faktori natyrë, që më u bë përgatitje sa më mirë, me u fillu procesi i korrje me kohë, jo para kohe. Një prej rekomandimeve që është nxjerrur nga takimi i datës 22, që thash është mbajtur është me kohë gjithçka. Normalisht është një prej rekomandimeve që mos të fillohet para kohë, sepse shumë herë tentohet, sidomos në rrafshin e Dugaxhinit, në këto dy komuna që i potencuam më herët në Suarez dhe Prizren, tentohet nga ana e autokombajnerëve që fillohet më herët, për arsye të zënies së territoreve për me bën sa më shumë sipërfaqe që i kanë korrur, dhe ne kemi dhënë rekomandim se parametri i cili duhet plotësohet është lagështia, që duhet të qenë 12 deri në 13%. Dhe nëse kjo lagështi në gror nuk është 12 deri në 13%, po është më lart, atëherë mos fillohet me korrje, për arsye se fermeri pastaj ka problemin tjetër që kur e dorëzon në pikën grumbulluese, qoftë në mullim ose në ndonjë prej depove, ai mund të mos ja merr në grurin dhe t'ia kthen mbrapa. Dhe kemi apeluar që ky parametër ose ky rekomandim të respektohet nga ana e autokombajnerëve, po edhe ana e vetë fermerëve. Pastaj ka shumë rëndësi që mekanizmi me të cilin korre me autokombajnat të jetë teknikisht në rregull, sepse atë mund të ketë një humbje të madhe për fat që keni pasur pajisjet mjaftueshme ka në Republikën e Kosovës, sipas zonave statistikore që ne kemi janë mbi 1500. Edhe këto lëvizin nga viti në vit, po mbi 1500 autokombajna, që është mjaftueshme për sipërfaqen që është mbjellur, edhe poshtë të gjitha këto autokombajna hyjnë në përdorim, e që kanë hyrë vite të tjera, atëherë bie që dikon për 3 javë maksimum minimumi të përfundon një tërë procesi korreshire. Mirë, por një fat tjetër që nuk është i mirë, është që ky mekanizëm është i vjetruar. Bukur shumë është i vjetruar. Dhe për këtë apeli jonë është që pas të fillohet me korreshire, bëhet kontrolli teknik i tyre, që mos kemi humbje të grurit ose të drithrave gjatë procesit të korreshirjes, sepse ai ndikon drejt për drejt pastaj edhe në uljen e rendimentit. Pra, nëse mekanizmat apo këto autokombajna që përmende janë të vjetra, atëherë vështirësohet i gjithë procesi. Nuk është që vështirësohet, mirë, por normalisht se humbjet janë më të mëdha. Gjatë korrjes, humbjet e dritrit janë më të mëdha, dhe kjo në mënyrën e godet fermerin dhe ashtu si thamë në fillim, edhe vjen deri te ulja e rendimentit mesatar. Edhe këtu
është bërë një punë mirë, sidomos nga ana vetë farmerëve. Ministria e Bujqësisë mbështet edhe mekanizmin bujqësor që farmerët mund të aplikojnë për mekanizmin bujqësor. Jo në kas vetëm për autokombojna, po për disa maqina bujqësore, por një ndërto është edhe autokombojna që mund të aplikojnë për të blerë dhe për të pajisur me pajisje të reja, po edhe vetë personat që miren, sidomos farmerët e mbaj kanë autokombojnat e tyre, vitet të fundit janë duke blerë autokombojna më të reja dhe më cilësore, të cilat pastaj normalisht që ndikojnë drejt për drejt edhe në mbarvajtjen sa më të mirë të këtij procesi i cili është mjaft i rëndësishëm. Zoti Cikaqi, mbas të gjithë këtyre faktorëve që i përmende, pritjet në fund të kësaj fushate. I potencova disa faktorë që janë më të rëndësishëm mendoj, nuk do ta nashkaluar asnjëri nga ana farmerëve. Tash janë disa faktorë që varen drejt për drejt nga faktori njeri, edhe këtu duhet të jetë kujdesi, edhe faktori natyrë që aty pastaj varet pak edhe prej fatit. Sipas dhënave statistikore që neve kemi, që kemi përcjellur çdo herë këtë proces shumë të rëndësishëm, fushatën e korrishireve, rendimentet më të ulta në territorin e Republikës së Kosovës kanë qenë 3100 kg të ultat për hektar, deri të ato më të lartat, si rekorde, që kanë qenë 4600 kg për hektar, kjo është arritur në vitin 2011. Dhe çdo herë pastaj është lëvizur rendimenti mesatar mes këtyre dy shifrave. Sipas gjendjes së gronajave që është në terren dhe informacioneve që kemi marrë nga këto sipërfaqet e para që është korrën, pritet të jetë rendimenti mirë, brenda kësaj mesatare, nuk them që do të arrijmë ndonjë rendiment do të arrijmë Kosovën ose prodhuesit e Kosovës ndonjë rendiment rekord këtë vit më i lartë se ai që ka qenë 4600 kg, po rendimenti do të jetë domethënë i kënaqshëm, do të sillet rreth 4000 kg, po herët është flasim për rendiment të saktë. Thash, presim që të sillet dikon rreth 4000-ve, mund të jetë edhe më i lartë se 4000 ose pak më i lartë se 4000, po që do të varet shumë pastaj se si do të shkon ky proces deri në fund. Urojmë dhe lutem që të na merr edhe më të mirë, sepse varet shumë edhe prej motit, sepse nëse mund të uditet nga shirat e tepërt, atëherë fillon tulet cilësia e grurit, fillon tulet rendimenti, dhe normalisht që kjo në mënyrë automatike. Uroj që të keni një normalisht, edhe pse është bërë një punë mirë deri tani, në fund, për atë arsye thash procesi korrishire është proces mjaft i rëndësishëm, se mund këtë në fund të prishet e tëra ajo punë që është edhe ajo djesë që është bërë nga ana e uroj të mos ndodh kjo. Është kjo faza dhe kur bëhet inspektimi i mullinjeve që pranojnë grurin apo jo? Po. Tradita përpara, sidomos për flasim për Republikën e Kosovës, të ne ka qenë që shumica ose më thonë të gjithë farmerët kanë kultivuar grur. E thamë më herët për shkak se është kulturë strategjike, sepse prodhohet buka që është ushqimi kryesor tek ne. Dhe atë rrugë përpara të bëjmë në bukën e kemi tonën, ashtu është përdora e fjala. Edhe kryesisht është lutur në për mënyra vetanake nga vetë farmer, sidomos të farmerët e veçë, në për hambare, në për ato. Sot për fat, tash prapë më të mirë, kjo nuk është ndodhur, se është duke larguar kësaj. Kryesisht po miren me kultivimin e grurit, kryesisht, shumica farmerët të mëdhenj, farmerët e veçë po miren ose janë orientuar drejt kultivimit të kulturave të tjera bujqësore, të cilat janë më rentabile për njësitë e sipërfaqes, sepse gruri normalisht për me pas një përfitim do të mbet sipërfaqe shumë më të madhe për marrë drejt e përfitimi. Dhe kjo është më rëndësi që tash dorëzimi i grurit, këtu po do më dalë, dorëzimi i grurit nga ana farmerëve të cilët kanë kultivuar grurin dhe në fund të korrin, po bëhen nëpër pikat grumbulluese, nëpër sillose, nëpër mullim. Obligimi që ka qeveria në këtë rast, jo Ministria e Bujqësisë, Agjencioni i Ushqimit dhe Veterinës, është që të bëjnë inspektimin e mulleve para fillimit të grumbullimit të grurit, që a kanë kryer DDD, deratizim, dezinsektim dhe deratizim, që nënkuptojnë që ato më kanë të mbrojtur nga dëmtuesit, që ajo sasi e grurit që shkon aty, pastaj mos të dëmtohet dhe mos të prishet në fund. Kjo ndodh para fillimit të fushatës korrishireve. Raportin që e kam marrë ose informacionin që e kam marrë nga Agjencioni i Ushqimit dhe Veterinës, kjo gjë është përfunduar me kohë dhe gjitha mundet janë ose pikat grumbulluese janë inspektuar nga inspektorat fitosanitar të Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinës. Zoti Cikaqi, faleminderit shumë për kohën që thuat për ne dhe për shikuesit tanë dhe uroj që gjithçka të shkojë mirë mbar ashtu siç ju e keni planifikuar përgjithësi. Ishte kënaqësi edhe ne urojmë dhe shpresojmë ashtu, njëkohësisht edhe farmerëve shfrytëzojmë rastin që ne të Ministrisë së Bujqësisë të urojmë fillimin e këtij procesi shumë të rëndësishëm dhe bëjmë apel që të respektojnë ato rekomandime sepse janë për të mirën e tyre që kemi nxjerrur neve dhe në fund këtë proces ta përmbyllim me bereqet sa më të madh për neve që së bashku. Faleminderit shumë. Miq të dashur, pra këtu përfundoi bisedën me Mysafirin e ftuar, e kalojmë lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ. Kthehemi pas pak me pjesën e tretë.